Në fakt dua tani këtë prezantim të temës duke diskutuar edhe duke komunikuar me ju nëpërmjet Good Morning Albania dhe Euronews se duhet ndar individi nga feja. Pra shumë e rëndësishme që thuhet jo çdo gjë që lidhet në këtë temë diskutimi është e lidhur me fen apo edhe viceversa. Ku duhem të ndalim? Tek skandali seksual në fakt i Dervish Hasit, i cili ka tronditur dhe gjithë opinionin publik, bëhet fjalë për një profil të një mjeku, një kirurgu, i cili në moshën 42 vjeçare duket se, përveç se ishte një njeri me një profesion goxha të respektuar në Shqipëri, ndërkohë nga ana tjetër dhe një besimtar i devotshëm i besimit musliman. Prej 2 vitesh miq shkruante marrëdhënie seksuale me një 16 vjeçare dhe me 3 gratë të tij të tjera të cilat ishte i martuar. Prindrit e vajzës kanë qenë në dieni të këtij skandali, madje ata me dëshirën e tyre ja kishin dhënë vajzën mjekut me pretendimin se ai do të martohej me të dhe se ajo do të ishte gruaja e tij e katërt. Mësohet se 42 vjeçari kryente marrëdhënie seksuale në grup dhe krijonte video pornografike. Nga sekuestrimi i aparatit celular, policia duket se ka zbuluar të 4 persona të cilët kishin hapur një grup chat, pra një chat të përbashkët, ku shkëmbenin mesazhet dhe videot që prodhonin apo filmonin me njëri tjetrin. Emitura kishte 2 vite që frekuentonte banesën e tij ku kalonte 2-3 ditë. Ai ka deklaruar se është besimtar dhe se kishte 3 partnere të tjera. Gjatë intervistës për gjatë rrëfimit në polici, emitura kishte 2 vite që frekuentonte këtë banesë dhe paraprakisht dyshohet se ai ka manipuluar me terma besimi duke i premtuar se do të bëjë gruaja e tij e katërt, madje kështu e prezantonte edhe në publik. Policia ka marrë informacione për këtë shfrytëzim dhe ndërhyri kur emitura shkoi në banesën e 42 vjeçarit, mjeku kirurg Dervish Hasi, i cili u arrestua ditën e djeshme për shfrytëzim për prostitucion të një 16 vjeçare, është pezulluar nga detyra në QSUT. Do kemi mundësi që të ndalemi edhe tek reagimet publike, por më përpara duam që të prezantojmë të ftuarit tan, Eraldo Harlisa, gazetar i Kronikës së Shpenë. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se erdha. Faleminderit për ftesën. Ylli Gura ish mëftiu i Tiranës, Hoxh, mirëmëngjes, mirë se vjen, Hoxh. Faleminderit. Do kemi gjithashtu edhe në lidhje Skype Sevim Arbana, aktiviste. Sevim, mirëmëngjes, mirë se vjen në bisedë. Mirëmëngjes. Eraldo, konkretisht, çfarë u raportua në polici, ditën e djeshme ka ndodhur ky aksion, apo ka qenë një aksion i ditëve të mëparshme, por djesh bërë njoftimi, na ndalim tek disa detajet të kronikës. Në fakt, ka pasur disa pasaksi për sa i përket lajmit të ditës së djeshme. Okay. Thënë që Dervish Hasi, 42 vjeçari, është akuzuar për prostitucion, në fakt nuk ka qenë vërtet, ai nuk e ka shfrytzuar për prostitucion vajzën e mitur, ai ka shfrytzuar vetëm për të kënaqur epshet e tij seksuale dhe perverse. Dervish Hasi ka qenë një person i cili, siç e thatë ju, e fshihej si besimtari fes muslimane, ai kishte 3 gratë të tjera të cilët e kishin pranuar vajzën e mitur në shtëpinë e tyre. Vajza e mitur shkonte në intervale prej pakën 2 vite shkonte në shtëpinë e tyre 3 apo 4 herë në vit. Që 14 vjeçë. Ajo që dua të them në këtë studio është se në fakt ka qenë familja vajzës e cila ka denoncuar edhe i ka dhënë fund kësaj marrëdhënie as pak normale. Ka qenë familjarët e vajzës të cilët në një moment është vërtet që kanë qenë në dieni që vajza shkonte atje, është vërtet që ka pasur momente të caktuar të cilët e kanë pranuar se vajza atyre duhet të ishte nusja katërt, për themi Dervish Hasës, duke i referuar gjithmonë edhe ligjeve fetare, duke pranuar diçka të tillë, por në një moment të caktuar ato e kanë parë të parësyshme dhe të palogjikshme faktin që Dervish Hasa kishte hapur së bashku me 3 gratë të tjera, kishte hapur një grup chat në WhatsApp dhe shpërndante video erotike, video porno, po themi, të momenteve që kryenin aktet e tyre intime së bashku me 3 gratë të tjera. Me të mitur dhe me 3 gratë të tjera, sepse kryenin akte marrëdhënie seksuale, kryenin të gjithë së bashku. Dhe kjo ishte arsyeja sepse ato e kishin denoncuar. Me pas policia më njëherë ka bërë të mundur, ka marrë telefonin e Dervish Hasit dhe vajzës, është bërë mundur zbërthimi i këtyre videove, të cilat ato kanë qenë në chatën në rrjetin e tyre social WhatsApp, dhe më njëherë kanë bërë të mundur arrestimin e tij. Në momentin që vajza do të ndalem pak, nuk është folur. Shumë e rëndësishme, çfarë është e rëndësishme? Ta kuptojmë pak një herë, kush është ky Dervish Hasi? Pra përveç se besimtar. Besimtar ku? Është në Tiranë, në QSUT vinte nga rrethinat, vinte në në cilin departament të QSUT-s ishte një herë. Dervish Hasi është një kardiokirurg. Është ndër mjekët në karrierë në Shqipëri. Ai ka punuar në disa spitale të ndryshme, ka punuar në QSUT, ka punuar në spitale private. Madje ka qenë një person i cili në vitin 2023, në mars të vitit 2023 ka kryer një ndër operacionet më të vështira për sa i përket kirurgjisë në spitalin Shefqen Broshi. Dhe shpërgëzuar dhe nga Zoti Rama dhe nga ministri dhe nga ish ministra e shëndetësisë Manastir Liu. Pra ishte një person i rregullt në duke të parë për sa i përket punës së tij.
Megjithatë, ai nuk është një emër i panjohur për policinë e shtetit, sepse është raportuar se ka pasur disa ngjarje kriminale, emri i tij lidhet me disa ngjarje kriminale, pra pjesa e mjekut po themi ka qenë vetëm mburoja perfekte për të si individ. Në vitin 2019, në janar të vitit 2019, ndaj tij është bërë një atentat, është vendosur tritol në makinën e tij Benz me lë. Vendosur tritol. Marr vesh nga kush? Nuk është marr vesh nga kush është bërë, megjithatë ai ka thënë se nuk ka pasur probleme mas një person tjetër. Kjo ka qenë një variant i cili nuk është besuar nga policia, sepse mendohet se Dervish Hasi ka lidhje kriminale me banda kriminale, ai merre me tregti armësh. Në fakt ka qenë një tjetër person, po them në vitin 2021. Por zbuluar gjë nga këto hetime për këtë akuzën e tregtisë së armëve? Ka pasur zbulime, por është e çuditshme se si nuk ka rënë në duart e policisë, sepse në vitin 2021, Enver Jamaku është një i penduar i policisë së shtetit. Ai ka zbërthyer disa vrasje me pagesë dhe ka zbërthyer 18 baza armatimesh në Shqipëri. Ka përmendur emrin e tij dhe ka thënë që unë kam bërë tregti me pikërisht me personin të cilën ne flasim, kam çuar armë drejt këtij personi. Ai është pra ka pasur vetëm një lloj dëshmie nga një person i cili ka folur për rastin. Ai është drejtësi i cili kishte zbuluar 18 baza armatimesh në Tiranë dhe prandaj ishte e pakonceptueshme nga ana e policisë sepse nuk është marrë për bazë. Madje ai ka përmendur edhe emrin e djalit të personin e fjalë Enes Hasës, përveç emrit të tij. I mitur thënë, apo? Nuk e di. Është djali i personit të fjalë. Djali i personit të fjalë. Okay. Dhe ka thënë që unë kam çuar armë te shtëpia e tij. Policia nuk ka marr asnjë mas dhe nuk ka reaguar në këtë rast duke lënë të lirë. Pavarësisht se ai furnizonte me armë, po themi, ose pretendohej se furnizonte me armë, grupe të ndryshme kriminale. Sa fëmijë ka Dervish Hasi? Kemi informacion? Nuk kam informacion, nuk kam informacion sa fëmijë ka. Është i martuar ligjërisht me ndonjërin nga grat të cilat kanë në shtëpi? Shqipëria është një shtet laik. Kam përshtypjen duhet të ketë kuror ligjore të paktën vetëm një nga gratë. Patjetër, ndoshta. Poligamia. Megjithatë, në dëshminë e vajzës, që është shumë interesante, vajza ka dhënë dëshminë e saj, ajo ka pranuar se ka shkuar me dëshmi, me dëshirë, ka thënë se është njohur në moshën 14 vjeçare me personin në fjalë, nga familja. Nuk e ka dhënë këtë detaj, por ka thënë se marrëdhënia ka kryer në moshën 15 vjeçare. Okay. Me vajzën. A dhe një detaj tjetër përpara se të kalojmë tek hoxha. Vajza ku e ka njohur Dervish Hasin? Kjo është një pikë pyetje e cila mbede për të zbuluar, nuk kam informacione se ku janë njohur, por e di që është joshur me pjesën fetare, duke thënë gjithmonë se do të ishte gruaja e tij e katërt, edhe duke prezantuar edhe me familjen e tij me gratë të tjera kanë qenë ato të fundit të cilët kanë luajtur një rol, sepse po flasim vetëm për rolin Dervish Hasit, por mos harrojmë që ana tre gratë të tjera. Se doja të të pyesja, po thash Stalinin pak për më vonë se ku përfshihet roli. Jo, tek pjesa e shkollës gjithashtu. Pra, vajza, duke patur parasysh që pretendonte që të ishte bashkëshortja e katërt, mendohet që është besimtare gjithashtu vajza? Po, është besimtare dhe është joshur me këtë ide. Ajo ka bërë në të njëjtën xhami. Ajo ka bërë fakte kryer që do të ishte gruaja e tij e katërt, pandi Dervish Hasi e kishte prezantuar edhe si gruan e tij të katërt. Okay. Edhe ishte e njohur, po them, edhe në ambientin familjar, ishte përfshirë në atë ambient familjar, duke qenë se bashkëvepronte me gratë e tij, ishte gjatë gjithë kohës në komunikim me gratë e tij. Vajza shkonte në shkollë, duke qenë se pyeti edhe hoxha? Ajo shkonte në shkollë, kishte një jetë normale si vajzat e tjera. Okay. Jetonte në Has apo në Tiranë? Ajo jetonte në Tiranë. Në Tiranë. Jetonte në Tiranë. Sepse thuaj që shkonte disa herë tek shtëpia e familjarëve të tij, lexova në disa media të shtëpiti në Has, prandaj pyes. Unë e di që ajo jetonte në Tiranë dhe kishte her pas here vizita te shtëpia e personit të cilën e qartë. Megjithatë do kemi mundësi sepse sigurisht kjo ka shumë dritje edhe si ngjarje. Edhe mbetet për të parë edhe se çfarë do dalë nga policia. Do të gjuha. Hoxh, kur e lexuat këtë lajmin, sa shokues ka qenë për ju? Në aspektin e parë, më duket shokues, po nuk është shumë pozitive ta them këtë mënyrë. Ky nuk është rasti i parë. Në rastin shoqëror. Paktën pas në këto dy dekada dhe kam frikë se nuk do të jetë rasti i fundit. E kuptoj. Pse? Sepse unë në këtë rast dëshiroj që të bëj një apel policisë së shtetit. Po. Dhe sidomos shërbimeve që edhe së bashku këtu para disa muajsh kemi bërë dhe një apel në lidhje me disa grupacione të cilët kanë dalë dhe po operojnë në kohët fundit në Shqipëri dhe më së shumti në Kosovë. Po. Që janë të llojit shumë hapur në raportet e martesave. Poligame. Po, po. Pra janë shumë të përhapur. Një grupim do ta quajmë. Një grupim apo derivati besimit musliman apo pseudo besimit musliman. Për fatin e keq derivat brenda gjithatë me drejt pseudo-islam, do të pseudo-islam musliman. Por që është një realitet i dhimbshëm dhe i frikshëm. Janë grupime të cilat
kanë operuar dhe në Itali. Pra lidhje qendrimit aty nuk di si mund të jenë, janë të rregullta, por janë përqendruar. Pra që ka lidhje edhe me në Itali, pra i njëjti derivat që kanë lidhje me njëri tjetrin, Shqipëri, Kosovë edhe por operojnë më shumë shqiptar janë, shqiptar. Jo, me kush domethënë ka një lloj lidhje besoj me lindjen e ndonjë shtet në lindjes së mesme. Shikom, si frym, sigurisht patjetër, se fat është një lloj grupimi. Po po, një grupim, i cili kohët e fundit është aktiv më shumëti në Kosovë. Patjetër ka patur prezencë edhe në Shqipëri, ndoshta edhe lëvizja e lirë mundson, ne nuk kemi në Kosovë nuk na ndan diçka, por që në operativitet apo në aktivitetin e tyre, po e quaj nëse mund të quhet i tillë, janë më shumëti në Kosovë. Ndaj sigurisht policia shtetit më shumëti edhe shërbimet. Ka situata mund të shqetësuese akoma më shumë në Kosovë. Po patjetër me këto rastet. Po po, dhe ata janë shumë pjesa më e madhe aty janë shqiptar nga Shqipëria, Republika e Shqipërisë. A mund të jetë në Kosovë? Të bëj pak të drejtë drejt për drejtë. Ajo që përmendi Eraldi me të drejtë, këta e deklarojnë hapur edhe në rrjetet. Ndoshta flasin mbetet për të verifikuar edhe në rrjetet sociale. Pjesa e ka grupe Facebooku? Emërtime, po, emërtimi i tyre, pra emrat nëse janë të sakt apo jo, por kjo është diçka e lehtë e verifikueshme, por që ndaj ajo që përmendi Eraldi me drejtë, pra nga ambientet fetare, unë ta quaj thojza këtë, që mund të jetë ndikuar vajza. Një vajzë 14 vjeçare nuk ka sindikohet, thjesht është mashtruar. Është mashtruar. Dhe jam i sigurt në të pyes drejt për drejt. Duke qenë se ju përmendët që janë sekte, janë jo sekte, po janë derivate të pseudo-islamit, të cilat edhe e dëmtojnë këtë besim shumë të respektuar në Shqipëri. Në fakt ne kemi patur her pas here deklarata të tilla. Një prej tyre, nëse e mbani mend, ka qenë rasti i Iqbale Hudutit, e cila foli se un bashkëshorti tim e ndihmoi, domethënë pra që të martohet e lejoi që të martohet me shumë gra dhe të ketë marrë. A flasim për këtë lloj derivate? Jo, kjo pika ajo që e ndan me zonjën që përmendet, se çfarë do të përmendet, është martesat e përkohshme. Okej. Okay. Kjo nuk është e tillë. Ose të këtyre nuk janë tilla. Ta nëse e kanë mundësin me tre gra, po, unë nuk do të quaj duke u martuar. Po, e kuptoj. Sepse nuk ka ligjrim të kësaj martese. Qartë, pa tjetër. Në Shqipëri jo që jo, për në shumicin e vende, por duke bashkjetuar me këto zoja gra, aq më keq duke mashtruar edhe minoreni, këta bëhet fjalë për lidhje për kohë të gjata. Nërsa e që përmendit ju është një loj martese me qera. Këtë e mësë shumëti, e praktikon Irani. Irani. Por se ky lloj marrëdhënie me qira. Por nuk është, këta janë është një grupim tjetër. Cili grupim? Shikoj, nuk është, po të them, shumë e qelluar që të mund të etiketojmë një shoqëri, por sigurisht që më shumëti për fatin e keq ajo po të them frymëzimi nga Saudia. Sepse vim një shoqëri e cila e ka normë shoqërore të veshur dhe me petkun fetar, lidhjet e tilla. E kuptoj. Apo martesat, okay, ata në këndvështrimin e tyre apo në aspektin ligjor mund t'i kenë dhe i kanë të ligjëruara. E kuptoj. Po them mbretëria e Saudis, por kjo nuk do të thotë që kjo është e justifikuar e lejuar. Poligamin, po thoni. Poligamin. Patjetër, poligamin. Po, po, po. Por nuk do të thotë se është e lejuar, e stimuluar dhe domosdoshmërisht nga Kurani. Kurse si, është e kundërt e anasjellta në atë shoqëri. Se mund të ketë keq interpretime për raste të tilla, mund të kenë lloj keq interpretime, është japin lloj figure të gabuar të besimit. Ja, kjo është, se flitet besimtar, pra një nga në gjitha portale tashmë është edhe jo, prezantimi i tillë është, ëh, besimtar musliman. Po do kthehemi prapë, se duaj që ta sqarojmë këtë pikë. Se vim, sa shqetësuese është kjo? A mendojnë që përdoret feja ndërkohë për të mbuluar për të mbuluar pedofilin, për të mbuluar dëshirat edhe epshet seksuale të cilat janë të ndaluara me ligj. Pra, fenomenet të tilla të cilat janë të ndaluara me ligj. Poligamin gjithashtu. Shiko, ky është një profil i shumë i qartë, një shfrytëzuesi prostitucioni ose një unë do thoja edhe pedofili, sepse marrëdhënien e ka filluar në moshën 14 vjeçare. Është një prototip i një figure të tillë. Kjo nuk ka diskutim. Ajo që mua më shqetëson janë dy problematika për cilat duhet diskutojmë këtu. Së pari,
me që ky është personifikuar si personi fes. A ka vlefshmëri ligjore martesat me shumë, do me thëmë poligamia në Shqipëri, duke që se Shqipëria është një vënd laik, po. Që do të thot, është vërtet një rast shumë serios, sepse ne duhet të ndajmë njëre për gjithmonë. Shqipëria është një vënd laik dhe ka vetëm një martesi pas kodit familjes dhe kodit civil, dhe e dënon poligamin, do me thëmë martesat me shumë gra ose me shumë bura. Kjo është e para. Pavarësisht fesë, sepse edhe vëndet të tjera islame, si Turqia, Tunizia, në shumë vëndet e Europës në Amerikës, është ndaluar me ligjë martesa me shumë partnerë. Po. Kjo është e qartë. Asta nuk ishin të martuar. Asta nuk ishin të martuar. Ta bashketoni dhe ishin në rregull me parimin që nuk do ke një martesë ligjore? Por, ky reklamoj, programoj si njeri besimtar dhe thonë të këto janë 4 gratë e mija. Janë 3 gratë e familje si ka thonë që kjo do jetë grua e 4. Pra ti thua se vim që komuniteti e ka ditur që ai ka patur 4 gratë? Po, e ka ditur sepse, më fali për shpreje, sepse nuk është e keqe, por ignoranca edhe e komuniteteve dhe jona është aq e thellë sa që agravon pastaj dhe dalin këto problematika. E kuptoj. Çdo njeri duhet të jetë qartë që nëse je musliman, nëse je katolik, nëse je ateist, nëse ka këto rregulla për familje dhe për martesat. Dhe aq më tepër një prind duhet të jetë shumë i përgjegjshëm kur e lejon fëmin e tij, sepse një fëmijë 14 vjeçar të bie në duart e një manjaku seksual, e një njeriu që ka probleme të tilla. Ai është thjesht një manjak seksual, mund të jetë pedofil, sepse nuk ka mundësi që të xhiroj video familjare, do me thëmë me gjithë gratja i quan, marrin pjesë dhe fëmijët edhe vajza e vogël. Para e dyta, ajo që mua më shqetëson, është shteti, ligji, policia. Ky njeri i talentuar në fushën e tij, edhe kjo s'është çudis, se nuk ka të bëj fare në mes të njerëzve talentuar, ka dhe manjak, ka dhe njerëz problematik, ka dhe njerëz që kanë vese të tmeshme, që mund të jenë qiat e atyre personale, por që mund të jenë të qiat edhe për komunitetet ku jetojnë ato. Policia ka piketuar të njëri si të rrezikshëm në një rast, me trafiku, sot dhe gazetari e tregoj gjithë histori dhe po lexojmë nëpër media. Spaku e ka vëzhguar këtë person. Përse nuk i ka për spakut ose njerëzve të ligjit për shtypje martesat në thojzat këti personi, që ky jeton me 4 persona. Ndërko që ky fshije, sepse bulesën e fesë, ky person e ka bërë të qëllim shme. Po nuk dihet a shëtuar në shtëpije, se vim. Nuk e di Eraldo nëse na jepsi informacion, vetëm për ta kuptuar, Eraldo, është bërë një hetim të shtëpia e ti në rast se a i kishte armë? Është bërë hetim i plotë. Ka shkuar në shtëpi policia? Është bërë hetim i plotë për të, a i madje ka qenë i skeduar edhe tani ka qenë në hetim. Ka qenë vazhdimisht i përndjerë. Mirë ngrit pyetjen se vimi, po policia ka parë që ai ka 4 gratë? Nuk ka pasur prova për sa i përket pjesës së armëve. Pastaj për sa i përket pjesës së edhe se ti personale kanë përshtypje jo vetëm policia, po siç e tha edhe zonja Sevim, edhe pjesa tjetër e shoqërisë apo e lagjës se kanë ditur. Nuk është diçka aq. A mendon Sevim që stepet policia në pra duhet të pyes. A mendon se edhe policia si një pjesë e madhe e shqiptarëve, pra në mentalitetin ton, në momentin kur dëgjon profilin e një personazhi stepet edhe në hetim, pra nuk hidhet. Edhe kjo, po. Po, pra kur e lexon nga jashtë, është besimtar, është një mjek. Kjo është një mungesë e theksuar jo profesionalisht. Absolutisht. Absolutisht, prandaj po të pyes, a ka dhe policia stigmatizime të tilla? Shiko, sepse kur piketon një, kur shikon një profil kriminelit të mundshëm, sepse ti nuk e paraqykon, drejtësia nuk paraqykon që në fillim, ama bën komplet analizën e kësaj figure për cilën është akuzuar për një fenomen. Pa. E bën të plot. Pa. Do futet gjithandej, do futet në jetën personale, familjare, me familjarët do merret. Do bëj, domethënë kjo është detyra e personave të ligjit dhe policisë, e cila në asnjë moment nuk e ka parë si problem këtë gjë. Fare, nuk ka dëgjuar që ka patur 4 gratë. Domethënë jemi shumë mbrapa profesionalisht. Po ja po e zhveshim policinë në një pikë të caktuar ku kjo gjë ka ndodhur, ky hetim ka ndodhur në 2017, po e zhveshim policinë dhe po themi,
në bazë 2017-ës ky ka marrë 3 gratë, 2 gratë e tjera dhe 16 vjeçaren. Ë, po e marrim këtë rast. Dhe policia thotë deri kur unë kam hetuar, nuk i ka patur këto gra. Tani ndalemi pak tek fenomeni social. Ndalemi pak. Nuk e beson. Shiko, persona që janë duhet të jenë në tim. Personat që presupozohet kanë qenë në pikpyetje për një akt kriminal, për një gjë, duhet të jenë në vëzhgim të paktën në një caktuar kohë. E para, e dyta, tu lini problemet të komunitetit, që ignoranca dhe indiferenca. E komunitetit është e frikshme, është e frikshme. Si mund edhe të punojnësve të sanatoriumit, mjekve, intelektualve. Dhe është një partner, një koleg, jo partner, një koleg është i martuar me 3 gra. Më falë, ku jemi? Ku jemi? Në shekullin... Se ti mendoj që kolegët e kanë ditur? Po që ka qenë i martuar me 3 gra, po... Jo pra i martuar ligjërisht. Po jo pra, jeton dhe me 3 gra, nuk ka rëndësi. Ti mendoj që e kanë ditur edhe mjekët? Po besoj e kanë ditur. Qofse ky e reklamon dhe këtë në signën e Facebook. Nuk e di në rrjetet sociale nëse ka pasur fotografi. Në fakt, ti ke shkruar, Sevim, do ndalemi direkt te Eraldo, po me që kemi, besoj, duhet kemi edhe pak minuta. Ti ke shkruar, Sevim, lum gjithande, a ka vlefshmëri ligjore në shtëpi martesa, në Shqipëri martesa me shumë gra? Ngresi pyetje, Turqia, Tunizia, Amerika, Europa se pranon, ky mjek i piketuar edhe për krimet të tjera, si vazhdonte të kryen të këtë detyrë fisnike, jo vetëm në një spital publik, po edhe privat, është pyetja. Tani, unë po shtoj edhe një pyetje tjetër, po këto gra, të cilat që nuk duhet i largojnë fare nga përgjegjësia ligjore, këto gra të cilat e din që ligjërisht se ne kemi thënë disa herë në çdo emision thuhet, ligjërisht nuk lejohet. Po fakti që kjo vajzë është mosha e fëmijëve të tyre, se edhe kjo është për tu parë. Të gjithë, pra, të gjithë janë të inkriminuar në këtë. Të gjithë janë të inkriminuar, sepse ignoranca është aq e thellë në kontekstin e edukimit grave dhe vajzave, sepse nuk e dim nga ç'zon vin to vajza dhe gra që ky është martuar. Si ka mashtruar dhe i ka mbajtur në çfarë kushtesh? Dhe për këto duhet e toj policia më thellë, nuk është çështja që ne të diskutojmë. Se a janë mbajtur dhe me forcë, se vi, mund t'jetë një pyetje tjetër. Grata, mund t'kenë qenë të detyruara, ka pasur presiona, ka pasur... Eraldo, ta bëjmë një bisedë dhe me Eraldo. Ta bëjmë një tjetër këndvështrim, sepse jemi në janar të vitit 2024. Po, ja, se Eraldo ka dhe disa detaje. Vetëm në të studio, kam përshtypje është hera 6, apo 7 që diskutoni për saj përket abuzimeve seksuale. Por, ka pasur një ndryshim në këtë rast. Nëse marrim rastin e Divjakës, çfarë kemi? Kemi një 35 vjeçari i cili rrëmbën një vajzë 12 vjeçare me dëshirën e saj. Dhe vajza në polici thot pranon që ka shkuar me dëshirën e saj. Po. Kemi këtë rast e cila sërish vajza pranon që ka shkuar me dëshirën e saj. Kemi rastin e Pogradecit, është një 29 vjeçar, Kledi Tirollari, i cili kishte krijuar marrëdhënie dashurore me një vajzë 10 vjeçare. Brenda një shtëpie, po. Brenda një shtëpie. Dhe kjo fundi sërish deklaronte, unë kam shkuar me dëshirën time. Dhe kemi 2 vite marrëdhënie. Pra, në 3 rastet e fundit, kemi vajza vogluse, po themi, të mitura, të cilat pranojnë se kanë shkuar me dëshirën e tyre me këtë individ. Atëherë në këtë pikë, çfarë ka dështuar? Ka dështuar familja, po themi? Familja ka përgjegjësinë edhe ligjore dhe morale për rastin, sepse familja kishte pranuar e gjitha këto raste. Si mund quhet ose mund merret parasysh apo e mirë qen me dëshirën e saj? Po tjetër, ajo s'është në moshën e Jo, era çuditën edhe nga deklarata e tyre, me sa po 3 raste të ndryshme, të cilët dalim me të njëjtën përfundim. Që vajza thonë ne kemi shkuar me dëshirën tonë. Atëherë pyetja ime para se shkojmë te shoqëria, te komshiu është çfarë ka dështuar? Ka dështuar sistemi arsimor, që nuk po edukon këto fëmijë dhe nuk po Jo, ka dështuar gjitha. A ka dështuar familja? Po nisim me fëmijët e cilët absolutisht apo sistemi arsimor. Tani duhet kuptojmë edhe një detaj tjetër. Tani duhet kuptojmë edhe një detaj tjetër. Kjo familje që e ka çuar 14 vjeç me e ka pranuar pra këtë fakt. Ja, varet si e ka pranuar. Unë pa e njohë dhe po zbëjmë gjyqin. Si me ndoni? Që edhe për të mosërën në gjykimin kolektiv. Si e ka pranuar? Me qëfar respekti për të asjeruar që ta kuptojmë? Absolutisht, me pa tjetër ka presion. Pa tjetër, më në thonë në përqin, nuk jam i bindur dot që një familje me prindrit për një vajzë 13-14 vjeçare tjetë dakord, jo martes, për një marzi t'il, dhe pastaj duke ditur dhe dikushi, nuk mund të quaj ato në asë në pikpamin fetare musliman dhe asë doktor në pikpamin profesionale, pa i gjukuar ato, por dhe duke ditur familje nëse ka dhe tre fjalla vjen bashkjetuset e tjera, edhe të mund të pranoj për vajzën, pa tjetë ka për presion, presion nuk është vetëm fizik, psikologik, presion financiar,
Pra ke pamunësi... Këtë që një familje varë, formendoni? Po, sigurisht, janë të, me 10 raste, pamunësit nga ndonjëherë... Atëherë, këtu nuk flasim, këtu flasim pamunësit. Për shqitje. Shiko, pra këtu flasim që kjo vajzë është shqitur. Nuk asnjë familje, por realisht ajo është. Por nëse është problemi ekonomik, shqitja është. Logika tjetë patjetër, ndaj them, presion është financiare. Problemi, dhe pas po familja ka denoncuar, ama. Familja ka denoncuar. Për fatin e mirë, dhe të keqë një razi, sepse ajo që ka ndjesë, për ta seruar, po, dalja e rastit, mos gaboj, më korrigjoj, Eraldi, të fundit, sigurisht që u jep një farë guximi, edhe familjarëve që po së reaguam tani me kur. Kjo është, por ndërkohë që kanë kaluar disa vite. Pra denoncimet e një pasnjëshme thua. E dikujt tjetër, e dikujt tjetër. Që mund të jetë në presion në një situatë ndoshta edhe të ngjashme. Ajo që thotë pak më parë shumë e vërtetë. Në Shqipëri nuk është rasti i izoluar. Ka grupe të cilët u marr për sipër dyshë dhe sekte fetare të cilët janë shumë të izoluar, të cilët shihen pas bezës së muslimanizmit. Janë grupe të cilët merren me prostitucion, merren edhe me trafikim armësh, janë në qytete të ndryshme, antiterrori madje i ka në kontroll të vazhdueshëm. Nuk është lajm, themi që grupe shqiptare cilët janë besimtarë musliman, shesin edhe vajza shqiptare në lindjen e mesme, bëjnë prostitucion të hapur në lindjen e mesme. Unë kam pasur disa denoncime në rast të tillë, është shumë e vështirë të afrohesh me to, ato zakonisht procedojnë nëpërmjet Telegramit. Kam tentuar në 2-3 sinjalizime që kam pasur, kam tentuar të infiltrohem në këto grupe, por ato janë kanë rregullat e tyre, kodet e tyre, është tmerrsisht e vështirë të afrohen, janë edhe shumë të rrezikshëm. Prandaj edhe ndoshta familja e vajzës ka qenë e kushzuar në këtë pjesë. Nuk ndoshta nuk është ky rastin e fjalë, por ekzistojnë edhe e bëjnë në formë të hapur diçka të tillë. Madje ato kanë arritur në perversitete të tilla sa edhe marrin gratë njëri tjetrit, ndajnë gratë njëri tjetrit. Janë, i di këtë rast të policia, ka nën hetim policia këtë rast, se thua janë rastet izoluar. Kur thua rastet izoluar nga kush? Nga komuniteti? Nga kush? Izoluar nga ajo që u bë publike ky rast. Po ku se ky në mes të Tiranës, besoj komshiuri dhe sociale, sot gjithë njohim njëri tjetrin. Qyteti Fierit ka një problematikë. Fieri ka problematikë të tillë. Janë 2-3 grupe të cilët procedojnë, sepse janë persona të cilët shumë të izoluar, policia mund t'i ketë, por nuk i fakton dot, ose duhet i kap në flagrancë. Është qartë. Por e din ekzistencën e tyre. Janë besimtarë muslimanë të cilët bëjnë çfarë në Fier? Ja, mos e themi fare, nuk ka lidhje besimtarë, më kupton. Besimtarë. Bile sa ajo që unë di këtë, ajo që përmendi ju, lutem, nuk e kam në aspektin personal, ajo që përmendi Eraldi me drejtë, do thonë edhe përcjellja apo shpërndarja e tyre në rrjet, pra e ku diun, me nuk janë bashkëshortë, por me bashkëtuset. Ja, kjo është mesjet. Okay? Nuk ka asnjë lloj mburoje fetare. Biles tas për opinionin. Faleminderit për ftesën që jemi këtu. Ta shpjegoj për opinionin. Nëse do t'i referohen asaj që pretendojnë quhen besimtar musliman, Kurani e citon që me bashortin e parë, ajo ka gjithë të drejtën fetare dhe ligjore. Po. Pra jo vetëm në Republikën e Shqipërisë, por edhe në Saudi, qartë, të caktoj që unë nuk pranoj. Pra atje ku poligamia është e lejuar. Po, po, qartë, qartë. Të paktën. E kuptoj. Sipas pretendimeve të një shteti sheriatik, që nuk është fakt. Po. Të diktoj që unë nuk pranoj që ju të martoheni me një bashkëshort të dytë, tretë, katërt, okay? Pra është në zgjedhje të gruas së parë. Jo, ka drejtën të vendosë. Ka të drejtën ajo. Qartë. Çka do të thotë? Mbaron tu ajo deklarimi jo besimtar musliman, jo s'ka lidhje. Ai i ka marr pa dieni. Dhe ajo që përmendi Eraldi është për te çdo logjikë dhe imagjinate. Pak me Eraldi. Në Eraldi, çfarë rëndon në fakt? Ashtu është zbuluar. Po çfarë rëndon në fakt shumë e rëndësishme edhe në lidhje me partnerët, pra bashkëpartnerët, tre partnerët e tjera. Kanë qenë në dieni të çfarë ka ndodhur? Kanë qenë në dieni, kam shëruar krimin, është pjesa poligamisë, pastaj që këtu është subjektive, a duhet marrë vetëm fakti që nuk ka qenë ligjore apo edhe fakti që kanë bashkëtuar në poligami është shkelje ligjore, megjithatë ka ndodhur në raste të tjera, për shembull te rasti i Divjakës, po them është përmendur. Ligji shqiptar ka një vakum për sa i përket pjesës për dënimin e këtyre personave, sepse sa i përket ligjit, po flas marrëdhënies seksuale dhe homoseksuale me të mitur, mendoj që vajza duhet të ketë mboshen 14 vjeçare dhe të ketë arritur pjekurinë seksuale që quhet e gatshme për të kryer marrëdhënie seksuale. Okej. Okay. Kam përshtypjen që diçka të tillë avokate e shfrytëzojnë e pash në disa 15 vjeçë. Që tha është 15 vjeçë, edhe në rastin e Divjakës një të gjë,
e habishme se si avokatët e mbrojtën diçka të tillë. Për shembull, nëse referohemi edhe ligjeve, un kam parë edhe ligjet në Europë, për shembull në Itali është e vërtetë që mund të kryesh martesë seksuale me një 14 vjeçare, por duhet të jetë mosha e mashkullit duhet të jetë diku te 4 vite më e madhe. Pra duhet të jetë rreth i vet. Nuk më shkoj një 30 vjeçare. Këtu është 3-4 herë më e madhe në rastin. Që të kryej martesë seksuale me një të mitër. Po kjo vakum që i lejon ligji shqiptar kam përshtypje mund të ndihmojë edhe këtë individ. E kuptoj. Interesante kjo që e preke, pra që edhe ligji jone, ne kemi menduar gjithmonë që ligji nuk është se është po, ligji jone është i mirë. Nëse nëse ligji gratë, çfarë rrezikon? Referenca e ligjit nuk është. Se edhe kjo mbetet. Nuk është 14, as 15. Ligji është 18. Okej, mirë. Ndërkohë që ndalemi, ndërkohë që informohemi Eshe Eraldo me vëmendje, se vim, dua që të kuptoj pak. Se ne nuk e marrim dot një përgjigje, po fëmijët nga martesa e parë gjithashtu, edhe kjo është shumë e rëndësishme që dim. Fëmijët a kanë ditur gjë në këtë rast, pra, ndërkohë këto gra nga cili komunitet vijnë, pra, vijnë nga distanca të larta, a janë mbajtur me presion apo jo, a kanë qenë dhe ato, po gjithashtu ka që perverse në se edhe kjo mbetet për tu parë, a kanë luajtur ato rol në tërheqjen apo në mashtrimin e vajzës 14 vjeçare dhe të familjes. Unë mendoj që në gjithë pyetjet që ju bëni, them po. Gratë janë, gjithë ato gra janë fajtore, sa është dervishi ky kirurgu. Po. Do me thënë, ato, sepse sot është e pa mundur që ti t'jesh aq ignorant në kuptimin e mos informacionit, është e pa mundur. Kemi një vërshim informacioni nga të katëra anët, edhe në skajet më të thella të Shqipërisë. Kështu që kjo nuk ka lidhje fare. Ato kanë qenë të informuara, ato kanë bërë grupe video në pornografike në grup, po? Në grup, dhe kjo është, kjo i shkatëron të gjitha hipotezat ose pyetjet që ne mund kemi. Do me thënë, profili këti është i qarë, ky fen thjesht e ka përdorur, dhe madje e ka përdorur shumë thjesht fare, pa u lodhur, sepse ky është një ky është një shfrytëzues prostitucioni. Është një njeri me probleme ligjore të thella. Edhe pedofil, se vajza është e mitur. Edhe gratë kanë ligjore, vajza është e mitur. Familja e vajzës është përgjegjëse për gjithë këtë që ka ndodhur me vajzën e vogël. Sepse që në moshën 14 vjeçe, familja ka pranuar. Tash këtu duhet pseja. Ka pranuar për para, ka panuar se është kërcënuar, ka pra, për çfarë, apo për e emrin e madh të këtij kardiologu të famshëm. Do me thëmë këto, hynë të gjitha si paket edhe pyet edhe shqetsimet dhe problematika. Por unë nuk mendoj që njerëzit duhet të kenë, të përdorin këtë epitetin e këtij musliman. Ky e ka përdorur shumë mirë, por me që u hap ky debat, sot duhet të sqarohet ligjërisht problemi martesave muslimane. Po. Sepse ka religjione muslimane që janë sekte, që janë shumë të rrezikshme në Shqipëri. Unë mund të them një parantezë, që në 1930 Zogu, Hoxhi Perçet, e liberalizoi dhe e bëri fen muslimane një fe shumë kontemporane. Gjyshet tona ka qenë moderne në kuptimin më të plotë të fjalës, ishin të drejtat barabarta me burrat, ishin një, nuk ishin, asë mendonin që mund të martoheshin me 10 gra. Flasë për 1930, nuk flasë për 2030. Do me thënë, këtu është shumë mirë që hapë ky problem që të sqarojnë disa debate. Dhe gjithmonë problematika jo debate. A duhet hetuar me ndonë se vim që mund të ketë edhe vajzat të tjere të kësaj moshe që kanë qënë? Mund të kjenë përfshirë, se si që mund të jetë gënyër vajza në këtë rast që tjetë gënyër, tjetë mashtruar, apo tjetë kërcënuar. Jo, mund tjetë dhe i dervish tjetër, mund tjetë dhe i dervish tjetër, nuk është mjek, është punëtor, është emigrant, është ka, absolutisht, sepse edhe këto sektet fetare kanë dy qëllime, edhe të bëjnë gjithë to masakra njërzore në kuptimin, si ndodhi me ike në grave dhe vajzave në Siri, para ca vitesh. Ishin pikërisht këto grupe, këto sekte fetare në mbulesën e muslimanizmit i dërgonin andej. Nga po lulëzojnë këto sekte, se vim? Këto sekte, nga po lulëzojnë dhe pse po lulëzojnë në këto momente? Se jemi në 2023-2024 në tani, se kemi hyrë në 2024. Nga po lulëzojnë, pse është momenti tyrë në këto moment që e theve vetë shumë mirë, që ka informacion për gjërat e lishme, ka informacion për drejtë e njëriut, flitet akoma dhe më shumë.
Shiko, ka vite që lulzoj dhe unë personalisht kam punuar për ekstremizmin e dhunshëm dhe që sponsorizohen në disa zona të Shqipërisë dhe problematik janë fshatrat e Elbasanit, fshatrat e Pogradecit, ka zona shumë Tirana natyrisht sepse kamuflohet dhe mbulohet shumë lehtë, por ekstremizmi i dhunshëm është lidhur shumë edhe me grupet fetare muslimane që zakonisht i përkasin sekteve fetare. Dhe kanë krijuar problematika shumë të mëdha edhe në shfrytëzimin e vajzave dhe në këto lloj martesash fetare me martohet ai e merr thot jam është gruaja ime dhe e çon diku. Andaj që e trafikon thua? Jo, po, një lloj trafikimi është vajtja e vajzave, dërgimi vajzave në Siri. Dhe grave ka që një lloj trafikimi. Këtë pjesë pak të përruar e që të atyre ushtarve ekstremista, ISIS e të etjere, etjere, etjere. Në me dhe në kjo është, e pasër është. Se ka dhe Zoti Gura një ndërhyrje për këtë që po thoshte, se vimi, sekte cilat kanë ulëzuar dhe me sa duket po e shfrytëzojnë edhe situatën vështirësitë ekonomike të familjeve. Absolutisht po. Kush i sponsorizon këto sekte? Aspekti financiar është dominues. Por më shumë se aspekti financiar tashmë që kanë kaluar 3 dekada pas lejimit të besimit, lirisë besimit, është edhe kamuflimi fetar. Pra, unë jam i bindur që familja e saj vajzës, në pikpamje të njohurive fetare, lë shumë për dëshiruar. Vajza asë nuk bëhet fjalë. Ka reagim komuniteti musliman për të ngjarjen? Sigurisht, problematikat tash... Bjetë i cenuar komuniteti? Problematikat këshu vinë, me drejtë. Nga rasti një vajze minorene, unë do të quaj sklaverie e shekullit apo e vitit 2004. Sklaverie quan? Një 14 vjeçare të mund të bëhet pre e atyre që përmendi me drejtë Eraldi, nuk mund t'i vendosësh emër tjetër. Dhe rruga më shkurtër, më bindëse, në thojza, dhe më manipuluse është përmes petkut fetar, apo përmes ngjyrimit fetar. Pra është e lejuar, thot, doktori, apo dikush tjetër që mund t'a marrë. Ne themi autori. Dhe shikoni, autori, ose autori. E sakt, ma sakta kjo është. Dhe në momentin që i thuhet një minoreni e ky, shikoni, është i pa evitushëm autoriteti shpirtëror të çdo individ, është mbizotruës, thujse. Varësit moshës, gjinize, trethane, por autoriteti shpirtëror, pra një verdikt fetar, apo një, po them, një predikim, apo një udhëzim, pra në rrugë, në kanal normale, është dominues. Po gjëmja nuk e gjinë, me dhe në rrasin e minoren. Ndaj do të vinë, nga rrasti kësaj, deri tek institucionet, pra komuniteti musliman, detyrimisht në raste të tilla, të cilat kanë filluar në aspekt kombëtar, ka qenë marrëzia e para një dekade në Siri, janë marrë vajza sepse pra duke u premtuar parajsën mbi tokë. Pra janë me familjarët apo me të afërin, sidoqoftë, dhe janë çuar në Siri. Qartë. Parajsa mbi tokë në kuptimin... Në kuptimin e mashtrimit të radhës. Po, pra, po. Dhe nëse do t'i pyesi sot ato që mbetën gjallë, për fatin e mirë shumica e tyre mbetën, do t'i pyesim sot që u kthyen në Shqipëri, do të shikoni se flasin me vullnetin e tyre të lirë, tashmë komplet të kundërtën. Qartë. Por ama kushtoi një dekadë jetës tyre dhe goditje aqe e madhe shpirtërore, po dhe në aspektin e besimit, sepse e paguan apo e panë në teren. Po Xhamia, nuk e dinte, jam kurioze, zoti Gura. Xhamia ku shkonte personi fjalëqësi? Do shta o Xhamia, nuk e do një përgjigje, pa duhet hetuar dhe njerëzit të cilët janë atë Xhamia? Shiko, unë jam i hapur... Cilën Xhamia është ndjesë e rando, vetëm për konfirmim? Kam informacion të sakë. Po, pak rëndësi ka Xhamia në sensin, po themun, e... Mirë, emri Xhamia, se dikush mund ta marrë dhe si një lojë, po themun, sulmi, në thoj zandaj Xhamis. Në fakt, ajo që me drejtha ty është, po xhallarë dhe predikusit duhet jenë të kujdeshëm dhe duhet jenë të rezervuar në dhenjen e... Mesajëve. Shoqëria nuk kupton do në gjuhën tonë, jo të flasim me gjuhën e kujtë unë kujtë, pa nevojshëm kjo, duhet t'jen të kujdeshëm në dhënjën e mesajëve që preket ju. Mund t'jetë kështë interpretuar ndo një mesaj me ndoni, apo mund t'ketë pretendime? Të shikon, t'jemi pak edhe më transparent. Po. Kemi me 10 rahoxëllar, në kohë të caktuar, në rrethana të caktuara,
thjesht kanë bërë gabimin duke dhënë mesazhe të tilla, okay? E qartë. Dhe ata vetë kanë justifikuar përmes literaturës fetare, nuk ka, nuk ka. Pra kanë favorizuar një situatë kësaj. Sigurisht që, sepse okay, po themun familja, për pamundësinë e dijenive fetare, gjë që ndodh, nuk ka përse të akuzohet askush, gjithkush nuk mund të jetë edhe hoxhë dhe inxhinier dhe mjek edhe dhe dhe. Dhe sigurisht merr si referencë qof nga rrjetet, për mua një hata e madhe, po qof dhe kontakti drejt për drejta, referencë mendimin e X apo Y hoxhe. Po. Zotëri, nuk mund ndërtosh jetën apo vendimin për ta martuar apo jo vajzën e kujtun vetëm në referencën e një hoxhe. Apo në faqen në rrjetet virtuale. Qartë, qartë. Kjo është... Hoxhe, këtu duaj që të ndalem pak. Në fakt, në librat e shenjtë, në përgjithësi, figura e një hoxhe, e një prifti, figura po? E një kleriku, drejtuesi, po? E një kleri. Aha, okay. Fetar. Njëhet gjithmonë si një figurë e cila është drejtuese. Pra, ndonjëherë drejtuese edhe në jetën tënde. Sak. Si njeriu i cili të jep modelin e jetës. Okay, dhe herë pas here duhet ta themi, në kultura të ndryshme, këto figura klerësh shihen edhe si këshilltar, ndoshta për të një njohje, të një martese. Okej. Okay. Ëh? Është një. Por jo ta kurorizoj. Jo ta kurorizoj, po flas të një njohje. Kjo është dallimi. Dakor. Sepse unë për shembull mund të jem një besimtar. Nëse unë vi dhe të pyes, "Hoxh, duhet që të njoh një vajzë të mirë besimtare muslimane." Ndoshta edhe të po. Hoxha bazuar tek libri i shenjtë, tek Kurani, e ka si detyrë që të më njoh apo të më prezantoj me një vajzë, pastaj është gjë tjetër nëse unë mund të dashurohem me të, mund të njihem familjet. Kjo, gjithmonë... Ne kemi kulturën shqiptare, pra ne kemi njohur shkesin. Po bazuar tek libri... Edhe ajo atë referon, që përfshi edhe në rastin që përmend ju kleriku, hoxha, sigurisht që në një lidhje të tillë mund të jetë paraprijes, por gjithmonë duke marr parasysh familja. Pa prindje e saj duhet të jenë në dijenin. Duhet kuptoj nga vetë nga libra të shenjtë. Po, pa problem. I jepet, mund t'i jepet, jo pushtet, po mund t'i jepet kjo e drejtë edhe hoxhës që të njohë, të prezantoj dytërin të cilët mund t'jenë brënda le themi qëllimeve të tyre apo komunitetit. Nuk ka asgjë që nuk shkon, por kushzimi është pra njësoj si një shok, një mik, apo tjetër, edhe një afër, mund të bëjtë edhe hoxha, por kurzimit pa tjetër familia duhet jenë dijenin e saj. Dhe, hoxha në rasin konkret, nuk duhet të diktoj nga petku, apo nga uniforma, apo nga pushteti që është pushteti shpirtëror, të diktoj mbi vajzën apo djalin, duke të i kaluar prindrit. Qartë. Dhe më keq sa kaq, në ato rasi që ka ndodhur, ta kurorzoj si një martesë këtë në xhami, po them, ndërkohë që anashkalon, apo dhe hedh tutje, martesën ligjore. Ka pasur raste që e ka legjitimuar një martesë në xhami që ka qenë martesë poligame? Për fatin e keq, po sigurisht që. Po, ka pasur. Po, se kemi diskutuar, ne ka planuar edhe më përpara. Po, dua të kuptoj, këtë besimtar. Nda e thash, vajza, bashortja parë, e ka këtë drejtë që shumica unë ja bindu, nuk e dinte, as nuk o thuhet. Po. Që për t'i paraprirë, në mbrojtje të një disfate apo një keq përdorimi të tillë, një skllavërie do ta quajon, ka drejtën e unë nuk lejoj, nuk jam dakord që ju të martoheni me një hoxh. Po, se dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po, ky person, pra, ky person i cili ka patur marrëdhënie me 14 vjeçaren, ka patur marrëdhënie me 16 vjeçaren në këtë rast, po ka disa kohë që kur lexon ato suret në Kur'an, mendon që i pastrohet, pra pastrohet, i ikin të gjitha këto gafat edhe mëkatet që ai bën. Se unë as këtë gjë nuk mundem dot që ta konceptoj. Pra njeriu sigurisht mëkaton, bën gabime. Po si është në çfarë mendon ai në kokë? Çfarë mund të mendoj ai në kokën e vet? Që unë të gjitha këto gabimet që bëjnë jetë, mua mi fal feja? Shikoj, ka edhe një handicap çuditshëm. Do të më ndjejnë për shembull ata muslimanë sinqert. Pra un po ka një handicap till, shikoj. 5 herë në ditë. Jo, do të them një rast tjetër që është më i shkurtër. Dhe më i lehtë për një pjesë. Po. Të më ndjejnë ata muslimanë dhe muslimanët e sinqerta. Ka edhe diçka, vajtja pretendimi se vajtja në haxh. Pra shkon në Mekë,
Është më lehtë se ato falja 5 ditore etj. Me radhë. Është shumë lehtë. Mjaftojnë 4-5000 euro. Po. Shkon një vizitë e gjitha zjat vetëm 3 ditë. Mjaftuam, pastaj edhe qendrimi tjetër është pjesë turizmi e qyrin. 3 ditë dhe sigurisht sugjerimet e profetit janë, por nuk është absolute kjo. Kush e tha? Kush e konfirmoi që vajte dhe u ktheve ajo që përmende? I lart apo i bashkëstruar dhe. Por disa njerëz mbi këtë ndërtojnë një ndërtesë të qelibart që tash më jam kthyer sikur kam lindur nga nëna. Pra që mund të ketë bër krime, mund të ketë bër gjithçka, gjithçka, tregti droge. Tregti çdo gjë dhe mendon se duke shkuar në haç. Duke shkuar vetëm një herë atje. Vetëm një herë atje. Me kaq 4000 euro apo 5000, sa mund të jetë si. Për 3 ditë. Vetëm 3 ditë që është shkuar haçit. Okej, okay, po kjo është e gjitha vetë mashtrim, por në rast se tek njerëzit, tek shoqëria këtë e komenton apo i jep një kah që shiko, mjafton shkosh atje ze falen, kjo është po kjo, është katastrofike. Po është thatë vetë mashtrim, sepse kjo a thuhet nga dikush, promovohet nga dikush, po sepse nga e din ai besimtar apo nga e shkon në mendje një besimtar. Promovohet nga një pjesë, po them klerikisht që mjafton që të shkosh atje. Pra e thon me këto klerikët këtë gjë. Sigurisht, por nuk është kjo. Ajo, nëse fuqia e Zotit dhe mëshira e Tij mjafton edhe pa qen, pa shkuar detyrimisht në Mekë, po falja i takon vetëm Zotit. Por jo duke kushtzuar, sepse kjo do të vëjë tashti një sigurisht edhe një hendek mes atyre të cilët kanë mundësinë dhe jo financiare. Dikush që me paratë e zeza, do themi shqip, mund të shkojë disa dhjetra ndjes, mund të shkojë disa dhjetra herë në Mekë, a mendoni se ajo është kthyer me lek? E kundërta e kësaj. Vetëm i thjesht një manipulues me opinionin që mund të ketë më rrethën shoqëror. Jo, nuk është kjo. Eraldo, edhe pak të zonjat tek partneret e personit në fjalë, se nuk e kemi përmendur shumë, janë, ti na the pak në fillim, që edhe unë u habita sepse nuk e dija gjithë ngjarjen e plot, the që kanë qenë pjesë e... Ka qenë në DNI. Pjesë e marrëdhënieve seksuale, cilat janë regjistruar. Po, kanë qenë në DNI dhe në deklaratë anëtare në polici ato e kanë pranuar. Duhet të hetohen dhe si pedofile, duke qenë se kanë qenë pjesë e marrëdhënieve seksuale me një të mitur? Nuk di të them, sepse thash edhe pjesën e ligjit që ka një handicap që për mendimin tim duhet parë dhe duhet të rishikuar, por megjithatë në deklaratën e tyre polici ato kanë thënë që kanë shkuar me dëshirë. Të gjithë personat nuk e se nuk e kanë pranuar për të kaluar pak edhe të pjesa që tha Flori, nuk mendoj që dervishi e cilëson si gabim faktin që ka bërë, apo ndihet keq për këto mëkate që ka bërë. Dervish Hasi, se duket të dervish Hasi, duket sikur është besimtar. I duket një realitet. Kleri i besimit. Zonjave në fjalë është duke normalitete, kanë shitur si diçka shumë normale. Po. Edhe kanë folur zonjat në polici nëse janë detyruar, nëse kanë bërë me dëshirë, ka një koment? Kanë deklaruar se kanë shkuar me dëshirë. Me dëshirë. Zonjat edhe emitura. Edhe emitura. Edhe emitura. E kanë ditur se kanë qenë duke u filmuar? E kanë ditur sepse kanë shpërndarë. Patjetër, pra patjetër. Jo, e kanë ditur që fillim. A ka patur burra të tjerë në këtë grup? Nuk di të them, thjesht, por shpresoj të mos kenë qenë burra të tjerë. Mos kenë qenë burra. Po mesatim ka qenë kanë mbetur vetëm brenda familjes. Qartë. Sevim, grat me sa duket kanë pranuar që kanë qenë në djeni, pra nuk janë mashtruar dhe kanë qenë me dëshirën e tyre në këtë rast. Tani ta kuptojmë pak edhe çfarë roli ka këtu në këtë mes edhe kjo shoqëria jon. Shiko, unë e thash që në fillim, ky rast bëri mirë që u hap në dy kontekste. E pare punës të flasim për shfrytëzimin që bëhet vajzave dhe grave në kontekstin e prostitucionit dhe ignorancën, mungesën e edukimit, familja, shoqëria, gjithë këto probleme. Se vim edhe një mjek që po na rrin në Shqipëri, po shkon drejt krimit. Ndërkohë po na ikin edhe ata që po na rrin këtu, s'po i kuptojmë se po na rrin se me sa duket s'po i kap njerëj, prandaj po rrin. Nuk, Flori, nuk ka lidhje me mjekun, mendoj. Ka lidhje me personin i cili është një person problematik dhe i rrezikshëm. Shiko, është një person Sevim, a do të flasim sinqerisht, e di se çfarë mendoj, që ky mund të jetë edhe një mendje psikopate, dhe kjo është shumë e sinqert, ky mund të jetë edhe një mendje psikopate, në të cilin mund edhe të ketë patur paciente, mund të ketë patur dhe paciente të kësaj moshe, se ne se dim. Se ne kemi dëgjuar edhe lajme nga Austria që mjeku ka abuzuar seksualisht me pacientën e cila ka qenë koma. Po, Flori, unë do doja të në këtë problem që u hap, në këtë debat që u hap, shumë e rëndësishme është të flasim për klerin musliman. Sepse klerin musliman në ndryshim me klerët e tjerë
ortodox dhe katolik, shpesh herë japin mesazhe të tmerrshme, mesazhe ignorance, mesazhe anti femërore, anti kundra grave, anti feministe. Disa mesazhe të oxhallarëve kosovar sidomos, që janë të frikshme, duke sikur jenë në mesjet, si e lidhin sjelljen e gruas në kontekstin e islamit. Gjë që s'është fare e vërtet. Këtu duhet të bëj një domethënë analizë të thellë feja myslimane dhe drejtuesit e kishës e xhamive në Shqipëri, të cilat kanë qenë gjithmonë të hapura, kanë patur një reputacion shumë mirë dhe mos harrojmë që shqiptarët janë në majorancë musliman. Mirë, po ne duhet ta ndajmë tani, ne duhet ta ndajmë autorin nga feja. Unë prandaj nisa kështu që në fillim. Jo, e ndajmë absolutisht, unë e thash që në fillim. Ky s'ka lidhje me fenë. Ky e ka përdorur mbulesën fetare. Por ka ditur të shfrytëzoj pikat më të dobta të fesë myslimane, sepse ai thotë gruaja e katërt. E kuptoj. Gruaja e katërt. Atëherë ndalemi, ndaj pyetja ime ishte, a ka vlefshmëri ligjore? Dhe kjo duhet bëhet e qartë nga së pari nga xhamia. Siç e tha zoti Gura, a duhet ketë një reagim, a duhet ketë një reagim komuniteti musliman, një reagim zyrtar në lidhje me? Absolutisht që po. Jo sektet myslimane. Po. Ne njohim fenë myslimane të vërtetë që ka qenë ajo që është. Qartë. Ka qenë shumë liberale, nuk i ka mbuluar gratë me syje me vetulla, i ka lënë të lira të zgjedhin. Patjetër. Nuk i ka martuar me një burr 5 gra, 6 gra, 2 gra. Absolutisht nuk ka ndodhur kjo në Shqipëri. Nuk ka ndodhur. Që në 1930 në flas. Pra ti thua që duhet edhe përfaqësuesit e komunitetit musliman, ata real të njohur, të dalin dhe të reagojnë. Mos ngelemi ke deklaratat e ca u gjallarve ignorant, ose të asaj Iqbale Udutit, qa që jep media psirë është e rezikshme, një grua më fanë ignorante, që mund të ketë probleme dhe mendore, po mund të ketë me probleme të besimit. Dakor, po bashkëpunim mes fesë dhe institucioneve, a ka ardhur momenti që të ketë? Ka patur, të paktën ne si shoqëri civile, kemi bashkëpunuar shumë, unë thash, kemi punuar në 2017-ën, 18-ën në fshatrat e Elbasanit, Çorike kështu, po? Për ekstremizmin e mundshëm, po? E dhunshëm, sepse kanë qenë pikërisht në petkun e fesë, ato për apnin ekstremizmin fetar të tmerrshëm, që ishte me pasoja shumë të rënda, po? Merrnin dhe trafikonin gra dhe vajza, e thashun, i çonin në xhirin e ISIS në Sudan, në Siri, më thani, në Siri. Dhe ato zhdukeshin, u zhdukën, u shkatërua familja. Pa tjetër që, por, policia, drejtësia, institucionet e drejtësisë, shteti, duhet ketë shumë kujdes dhe duhet ketë një politik të qartë, të shumë bashkohore me institucionet fetare, sepse janë vërtet ka një rëndësi të jashtëzakonshme. Themi që Shqipëria është kaq përqindje popullsisë së arsimuar, po sa përqind jetojnë ende në errësirë, pavarësisht gjithë kësaj drite të mirë, të keqe, të dëmshme që përhap media, që përhapin platforma sociale, që përhap televizori, mendime ndryshe etj. Shteti, sepse vetëm ligji edukon, më ligji është vetëm ligji. Ligji, nëse shteti vendos një ligj, po ti je kler musliman, ke këto, po unë jam shtet laik, të detyroj ty të bësh kështu. Nuk ka martesa legale me 1, 2, 3, 4 gra. Okay. Do me të shteti është gjithçka, ligji. Do shohim, se besoj Rael do kjo të vazhdoj, do jetë një çështje e diskutuar, jo vetëm tryeza programesh, po edhe nga institucionet zyrtare. Dhe nga ana familjes vajzës, se pas denoncimit do ketë ndoshta një lloj qartësimi se çfarë ka ndodhur, asë konkret, apo për partneret e tij. Është sigurt pasi ka marrë guximin të ta deklaroj. Ne ju falenderojmë shumë, zoti Gura kishit diçka për të thënë, atë që zonja Arbana, sigurisht po. Me të thirrjen ndaj komunitetit të reaguar. Edhe reagimi i komunitetit, por që të mos mbetën ata apatinë e tyre, por me drejtet e para 7 vitesh afërsisht mos gaboj, u kërkua që një pjesë e literaturës fetare të jetë edhe në shkollat publike. Nuk mjafton ose prodhojnë të tilla handikape vetëm informacionin mbi fenë në xhami apo në aspektin tjetër me bashkëdhëzit e katolik në kisha. Në momentin që është përfshirë, do të përfshihet ajo që është e njohurive, jo specifika e besimit, po njohurit mbi fenë në shkollat publike.
do tjetë është aspekt pozitiv për formësimin edhe edukimin e... Na futet tani në një temë totalisht tjetër e cila do hap një debat të jashtëzakonshëm. Hoxh, megjithatë mundet që të ulemi ta diskutojmë, ne kemi qenë gjithmonë të hapur për gjitha opinionet në gjitha këndvështrimet. Realo, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit Hoxh, faleminderit Sevim. Që gjithashtu ne ndërkohë do ta mbyllim këtë pjesë miq, do të ndalemi në të tjera momente në fakt. Do t'ju japim disa lajme, por pas reklamave, kështu që kalojmë në pak hapësirë publicitare dhe rikthehemi.